fut një aspirinë lavatrice, arsyeja do të lërë pa fjalë. Të gjithë urejmë kur veshjet tona të bardha bëhen gri dhe ne vazhdojmë të provojmë metoda të ndryshme për të hequr njollat, në përpjekje për t'i rikthyer atyre bardhësinë origjinale. Por fat të keq, shumica e produkteve larse që blejmë nuk mund të ofrojnë efektet e dëshiruara. Por këshilla që ju japim sot do t'ju zgjidhin këtë problem. Me sa duket, një tabletë normale aspirine mund të jetë po aq efektive sa pastruesit dhe zbardhuesit e detergjentëve komercial. Kjo është e gjitha që duhet të bëni. Shtoni 5 tableta 300 gramshe aspirina në 7 litra ujë të ngrohtë dhe lërini të shkrihen. Për të arritur këtë sa më shpejt, ju mund të shtypni aspirinat. Pra, zhytini rrobat e bardha në këtë përzierje dhe lërini aty gjithë natën. Në mëngjes, futini rrobat në lavatriqe, shtoni aspirina dhe lajeni përsëri si zakonisht. Kjo procedur nuk do të dëmtoj veshjet, por do të largoj papastërtitë, ndryshe nga zbardhuesit komercial. Rrobat tuaja do të duken të freskëta dhe të reja përsëri. Besojeni apo jo, efektet do t'ju lënë pa fjalë. Kjo procedur nuk do të dëmtoj veshjet, por do të largoj papastërtitë, ndryshe nga zbardhuesit komercial. Rrobat tuaja do të duken të freskëta dhe të reja përsëri.